Ulori, ja. Do ta marrësh fjalën 10 minuta, pastaj ta japun 10 minuta. E kemi rregulluar 10 minuta zoti spa. Ulori, do zbatohet rregullorja, ulu. 10 minuta me një herë 10 minuta ta marrësh fjalën. Po fjala merr kur tjepet. Ja. Ulu poshtë. Ulu, lutem. Të lutem, ulu. Ulu për të të japun. Mos për të të fjalla tjepet, nuk meret me. Ulu se të të japun fjallën. Ulu. Ma pëse ngriesh një, pëse ngriesh. O, kuretar, pëse ngriesh. Ulu poshtë. Bëj liderin opozitës, mos bëj... Ulu poshtë, kuretar. Kuretar, bëj liderin. Ulu mërë poshtë. Ulu poshtë. Ulu mos bëj bodyguardin e kryetarit grupit, ulu. Bëj liderin, mos bëj bodyguardin, tash. 5 minuta pushim.